patëm shumë rotacion lojtarëve, kemi luajtur me 6-7 lojtarë, edhe si duket përgatitja më e mirë fizike e klubit PES, domethënë në fund në pa, po kjo lojë basketbolli që asnjëherë nuk për këtë punë mendoj që është loja më e mirë, sporti më i mirë pasi që është lojë e çastit, çdo moment mund të ndryshojë çdo gjë, pa oscilime, patëm up and down, domethënë ngritje dhe rramje. Por po them, kemi pasur playmakerin Ivan Koljevic i cili gjatë gjithë javës nuk ka stërvit edhe u po ndeshje që menzi vrapojke edhe e po performancën e tij. Menzi vrapojke, megjithatë veç dy kërcime i munguan për triple double, sonte ishte magjik. Po është lojtari i nivelit evropian, kështu që po të ishte, por sido që të jetë, ishte ndeshje e bukur. Unë personalisht, edhe pse më normal që më brend dhe më dhem humbja, por unë çdo herë them në kësaj lloj ndeshje asnjëherë fitues nuk ka, kështu që PES uroi fitoren e merituar. Trajner, në ndeshjen e radhës ju pret derbi lokal kundër ekipit të bashkimit, dy humbje tashmë për ekipin tuaj. Çka mendoni se duhet bëni ndryshe në ndeshjen e radhës dhe si mendoni që do të shkojë ndeshja? Ne asnjëherë nuk bëjmë asgjë ndryshe. Këtë lloj basketbollit keni me pas sërish. Ekipa është duke u komponuar dhe normal ndeshja me Trepçën ju kam thonë që nuk ka qenë pasqyrë reale. Ponte Prizreni prapjet do të jetë për krejun e tabelës. Janë të gjona që cilat duhet i regulojmë, edhe ato do të bëjmë sërish që shgaj o varshë. Faleminderit. Faleminderit shumë.